Komunistëm, thonë, mu nga më gjesin darë këta që duan të më shajnë. Për nga tole komunistë unë? Po kur, si që kam unë komunistë? Unë kam kapur asë kohën e tri s'ka vetueja që më shani, unë si di fare, nuk i kam njërë, nuk kam lindur në atë kohë. Nuk kam asje lidhje, e blokut, më thonë. Po që pun kam unë të me blokut? Pse jam e blokut unë? Pse intervistove në Çmia Hoxha? Edhe qesha kur intervistove, a këtë më kanë. Ti qesha, po qa të bëja? Më të mirë e kam zhike të arifja, po pse nuk e rahat jo? Po pse nuk e vrat jo? Po pse nuk e sulmuat ju? Po pse prisni ti bëju unë gjitha? Ky është problemi. Më thënë gjërat që nuk i bët vetë dhe as ju shkon në mendja ti bënit, që kishit frikë, kishit latar ti bënit, donit që ti bëju unë. Ti veja në shpi zonjës dhe të arifja, ha fol, unë. Pasaj as do fliste. Dhe pasaj as kisha intervist, dhe pasaj as duhet gjoni, do thoni po mirë punë e madhe, nuk duhet i intervistojmë komunistët, nuk duhet i intervistojmë fashistët. Po si do e mësojmë historinë tonë? Kur dhe librat, historiografia ka probleme që duhen mbushur, dhe duhen mbushur pikërisht me këto intervista që kemi bërë ne, që për fat nuk janë të ralla. Për fat ka të tjerë gazetarë që kanë intervistuar përsëri në Çmia Hoxhën, që kanë intervistuar të tjerë njerëz, dëshmitar të fashizmit, komunizmit, të zogizmit, të gjitha periudhave, të gjitha periudhave që kaluar Shqipëria. E di, ata nuk kanë thënë të gjithë të vërtetën, ata e kanë fshehur të vërtetën. Po këtë bën një historian i cili nuk ka mlefe, nuk ka as njoje direkte, se kjo do bëj koha, do sjelli historian të tillë që nuk janë prekur direkt nga lufta e klasave. Kanë dëgjuar që gjyshit i kanë ndodhur ose stërgjyshit, po do jenë më të largët ata, më të ftohtë. Dhe ata do i referohen intervistave. Fola me një zonjë e cila është duke shkruar një libër tani dhe këtë tha, ju referova jashtëzakonisht intervistës me Çmia Hoxhën. E un kam frikë të flas para të intervistës sepse më sulen. Ky është problemi i madh. Na keni friksuar dhe kur them mua që jam njëri që edhe si kam frikë ti jam sinqer, po fare. Para fytyroni njerëz që flasin për herë të parë. Çfarë i bëni ju atyre? Sa shumë i sulmoni, sa shumë i krijoni ankthe, i bullizoni. Atëherë un po ju them që njerëzve që thanë që zonja nuk duhet flasë, po ju them do flasë dhe do flasë prapë sot. Në dritare. Kështu që do ta ndiqni dhe flasim për sëri nesër, ose pas nesër, diskutojmë për intervistën e zonjës Gentena Kona me zemër në dorë, me njerëzillik, me empati, me nevoj për të kuptuar çfarë ka ndodhur një kohë që nuk e njohim. Ne mbase nuk e shpjegojmë dot, po të paktën ta mësojmë, të paktën ta dëgjojmë. Nuk i thuhet askujt mos fal në 2024. Është turp.